Jenë në sankcione, vetë është fakt, unë nuk përrej, përrej na ta që e mbrojnë, është fakt që vetëm Kosova, Bielorusia dhe Rusia kanë sankcione. Ska tjetër kush, ta që e mbrojnë, të kundër të njënë, magar. Po, Kastrati, e kundër të është magarlëk, e kundër të është magarlëk. A kupton? Po. Me thon s'ki sankcione. Me thon ka njohje, a ka njohje? A ka sankcione? A ka njohje? A ka sankcione? Hajdari, Hajdari vetëm pak reagim, vetëm zonë sankcione Hajdari. Për të kësaj zotëriu në fjalë ka tendencë mi kontrollu edhe emocionet e njerëzve të tjerë. Dëgjoj moj psikologe. Unë nuk jam marr këtu me ta bosh shon. Jemi marr për debat. Unë po të pyes, a ka sankcione për dëgjo? Ju nisni. A ke sankcione për dëgjo që të dorë? Se kam për të si të dorë, ti se ke as nivot. A kupton? Ti, a ka sankcione? Apo s'ka sankcione? Pyetje. Është rrada ime. A ka sankcione? I njëjti thotë çështje ose mos çështje. A ka njohje? Ka tendencë me kontrollu edhe emocionin e tjetrit. Ose psikologe, ose ka nevojë për psikologe. I njëjti, ose jam marrë plagjator. Domethënë është i dënuar me 3 vjet, s'ka drejtë të kthehet në vendin e tij të punës. Sepse për këto ki paditash. Për këto tash ki padit. I njëjti. Dëgjoj. A ka njohje? Dhe vajza për familjen e tij. Mos ta kalojmë vetëm pak mos ta bëjmë. A ka njohje? Mos ta kalojmë në personal. Njohje, sa ke njohje? I njëjti ka që përfundimi të thella. Vëmendjit më të madhe në zgjedhjet e ardhshme. A ka njohje Kosova? A ka sankcione? Ka liberalizim vizash? A ka njohje Kosova ndërkombëtare? A ka njohje ndërkombëtare? Lutem për gjithësinë. A ka që ju nuk do të keni pjesë ti kur më atje? Dëgjoj, apo shef, banali. A ka sankcione Kosova? A mund të thoni jo? Njihet keq. A ka sankcione Kosova? Ti je subjekt politik e çdo të ke. A ka sankcione? A ka sankcione? Zonja e Idarës dhe zoti Kastrat. Vetëm pak sankcione. Vetëm pak, ta dëgjoj. Vetëm pak, lutem për gjithësinë. Është interes, vetëm pak është në interes të opinionit publik ta dëgjojmë njëri tjetrin. Po, pa tjetër. Mos krijojmë. Unë dëgjova dhe mora shënime. Unë dëgjova edhe mora shënime dhe hyrën në bash personal. O e paditur. Jo, po tutem. Unë po flas për njohjet. Jo, po flas për sankcionat. Ti hyrën në bash personal. Ju keni çrregullim në bash personal. Ju keni çrregullim. Ka zonë, zonë e dorë mos personale se nuk është interes. Nuk është interes. Ti hyrën në bash personal. Nuk është në rregull. A ka sankcione për çdo pyetje? A ka sankcione? Po. I njëjti, thot edhe zoti Spahiu edhe zoti Matoshi, duke neglizhuar zonjën përballë, edhe mua. Mos mpërzisje. Jo, ju ti nuk dini se përbaçuan rregulla si grua si vajzë nuk i njeh shkurt, sepse kët kur rezkite. Po unë një na shumë keq. Edhe kur bulli duhet një grua ose një vajzë që nuk është pjesë e këtij paneli. Domethën unë si grua si vajzë marr përsipër ta mbroj gjithë secilën që ka fatin e keq të përballet me njerëz si ky. Shkojmë tutje. Po Kosova ka ecur përpara, po Kosova ka vlerë 200 milion.